kuqëndron dhe Chelsea i të vërtetës nuk është trajtue në dimensionin e duhur. Nuk është trajtuar raporti Rosetta Casaforta. Si pas të gjitha dhënave, Alda Klosi ose i mbante parat në dyshek dhe flinte se dini ju, manjak të parave ndjehen komfort si pas disa përshkrimeve kur flen në dyshek të mbushur me para. Ose ajo i dha kodin e kasafortës. Ja dha në roje, ja dha në mirëbesim. Pra, këtu qëndron dhe rebusi. Ndërkohë, Rosetta Dobi ka marrë kërcënime nga më të mëdhat. Qeveria ka bërë çdo përpjekje për t'i mbyllur gojën e saj. Gjithçka është bërë. Dhe ajo është realisht e kërcënuar shumë. Thirrja ime është që ajo të shpallet e penduar e drejtësisë. Çka nuk ndodh, nuk ndodh se kjo e lemerit Edi Ramën dhe Arben Ahmetaj. Ata që do shkruajnë skenarin e filmit në të ardhmen, e sigurt është që po gjeten artistët do marrë një çmim ndërkombëtar. Rosetta, hajdute apo thjesht ju dhan ato para për t'i mbajtur në mirë besim. Po tjetë se marri variante kasafortës, ju garantoj mi për mi se kodin asaj nuk ja ka dhënë njëri tjetër përveç Alda Klosit. Se magjistare e bëni ju Rosetën që di se të zbërthej kasafortat, për magjistare nuk ishta, ishte pastruse. Ishte pastruse ajo. Në qofë se është histori eurosh në dyshek, atëherë përsëri, është i bashkëpunim midis Aldës dhe Rosetës. Pse e tek do thoni ju ndodhi ky bashkëpunim? Arben Ahmetaj është kandidat për kokër të burgut.